Drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Ardi Veliu së bashku me drejtorin e drejtorisë së antiterrorit Gledis Nano treguan antarët e një grupi terrorist iranian të drejtuar nga drejtues të lartë të shërbimit sekret iranian, të cilët do të kryenin akt terrorist ditën e Novruzit në Tiranë kundër xhihadistëve të Mekë, opozitës iraniane që strehohet në Shqipëri. Pak para sulmit të zbuluar, qeveria shqiptare dëboi ambasadorin iranian në Tiranë si i përfshirë në veprimtari të paligjshme. Ndërsa në deklaratën zyrtare të drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit Ardi Veliu, bëri me dije detajet e zbulimit të grupit të terroristëve. Një rrjet terrorist i drejtuar nga regjimi iranian zbulua në Shqipëri. Synimi i këtij rrjeti ishte kryerja e sulmeve ndaj lëvizjes opozitare Mekë. Një celul aktive terroriste e njësisë operacioneve të jashtme të forcave Kuts iraniane, zhbuluar së fundmi nga institucionet shqiptare të sigurisë. Celula terroriste është gjithashtu përgjegjëse me së tjerash për planin e muajit mars 2018 për kryerjen e një akti terrorist gjatë premtimeve të festës së Novruzit, të frekuentuar nga antarë të nivelit të lartë të organizatës opozitare iraniane Mujahedin El Kala, plan që u parandalua nga masat e shtuara të policisë së shtetit fal informacioneve të sakta. Celula terroriste drejtohej nga operativi i forcave Kuts i njohur si Peyman. Është rezident i përhershëm në Iran dhe manaxhon në distancë një numër operativësh në Shqipëri dhe në vendet të tjera të Evropës qëndrore dhe perëndimore. Mes të tjerash, ai inicioi dhe zbatoi tentativën e fundit për sulm në muajin mars 2018. Një nga këta operativ është Ali Riza Negajada, një iranian, i cili është vetë një antar i Mekut dhe një ish antar i Mekut dhe zotron një pasaport austriake. Negajada u dërgua nga Peyman për të grumbulluar informacion në Shqipëri gjatë disa viteve të veçuara si pjesë e planeve për një sulm eventualisht, po ky sulm eventualisht u ndalua. Një tjetër operat sjelli në vëmendje se nga viti 2014 në koordinim me Kombet e Bashkuara dhe SBA-t, Shqipëria ka pritur një numër antarësh të Mekut, një organizat që e sheh veten si një opozitë në mërgim dhe si një alternativë praktike ndaj regjimit iranian, dhe për këtë shkak regjimi iranian e sheh atë si kërcënim serioz për mbijetesën e tij. Meku është një shënjesë të kyçe për forcat e sigurisë iraniane, të cilat tentojnë të sulmojnë antarët e organizatës ku ata mund të jetojnë dhe operojnë jashtë Iranit. Institucionet shqiptare të sigurisë po punojnë vazhdimisht për të ndaluar këto tentativa për sulm. Faleminderit.